Për të diskutuar më gjërësisht të mbi këtë temë, do të lidhemi tani me ish-kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës, zotit Nsafet Gërxhaliu. Zotit Gërxhaliu, përshëndetje. Përshëndetje, falënderoj për ftesën, kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne. Çfarë po ndodh që nuk po miratohet kjo paketë? Po, me siguri, po t'ish gjallë, atë gjërësfisht a kishme thënë që Kosova është ma shlu si ju konvenon kundërshtarëve të vetë dhe armijëgjë të përbetuar, është vërtet një situatë mjaft alarmante, ku si duket politika nuk e këton krizën si krizë, ku definitivisht lufta për pushtet është e pak kompromis, e për shtet dhe për qetar është e papar, dhe në këtë drejtim do thotë nuk mund të arsyetohet 10 muaj të humbur në miratim të një ligji për rimëkëmbje. Në fund të fundit Kosova është e gjithë dhe nuk është vetëm e partive politike, por si duket friga se në zgjedhje eventuale ajo që do ta përkrah një ligj për rimëkëmbje do ta fitoj mbështetjen nga opinioni, nga qytetarët dhe nga biznesi, e jep arsye që më tepër të bllokohen procese se ta shtyhen përpara. Është brengose nëse bëhet një analizë e mbështetjes biznese në vendet rajonit, qoftë në Serbi, qoftë në Maqedoni, qoftë në Malzi, po edhe në Shqipëri, dhe Kosova edhe me tutje e bllokon këtë ligj për rimëkëmbje, është vërtet një mjerim që karakterizon Kosovën. Nuk mund të ketë rimëkëmbje ekonomike të Kosovës me 206 milion të ndara që nga marsi i këti viti, dhe në këtë drejtim besoj që një blokade tilë sa e dëmton Kosovën aspekt ekonomik e dëmton aspekt politik. Pra, dhe mbi të gjitha, nëse në vendet të tjera akuzohen qeveri që s'po marrin masa, në Kosovë janë deputetet që se miratojnë atë, nëse e kuptova drejt. Po, një gjë e tillë kishme pasur arsyetim, sikur përbërja e parlamentit të Kosovës të jetë stërngarkuar ose përmbushur më tepër sërb se sa që ka. Një kur një pengesë e tillë vjen nga deputetët shqiptar të partive të ndryshme, e dëshmon më së miri mjerimin me cilin po ballafaqohet Kosova. Dhe në këtë drejtim besoj që në këtë javë ose javën tjetër do të miratohet ky ligj për rimëkëmbje, por duhet të kuptohet për hir të opinionit që ligji në fjalë ka përfituar amortizim moral, është degradu, është devalvu dhe është enorm i vonuar. Por sidoqoftë është koha kur vërtet paktën në aspektin psikologjik, edhe bizneset, edhe qytetarët ta shijojnë dorën zgjatur të shtetit në interesin e tyre. Më mirë vonë se kur, siç thot populli, sa i adreson problematikat që ka sjell pandemia në krizën ekonomike, kjo paket? Definitivisht, do thotë në Kosovë nuk ka hapësirë për debat për format të rimëkëmbjes ekonomike, sepse agjenda politike është stërngarkuar. Paramendoni një kohë pandemie, rrëzohet një qeveri, në kohë pandemie luftohet për postet të ndryshme, në kohë pandemie shantazhohet koalicioni qeveritar me zveti, në kohë pandemie nuk ka dialog të mirëfillt mes pozitës dhe opozitës, dhe në këtë drejtim definitivisht një pako e tillë është shumë më tepër thuhet se është në funksion të rimëkëmbjes se sa që është rimëkëmbje. Nuk mund të ketë rimëkëmbje të ekonomisë kosovare me 180 milion ose me 200 milion. Kosova ka nevojë për një infuzion financiar më tepër se 1 miliard 200 milion euro duhet të rrisë borxhin publik, dhe në këtë drejtim kjo paku për rimëkëmbje e kanë gjallë shpresën tek qytetarët sa i përket fondit të trusit pensional, ku pjesa dërmuese do t'i merr 10% nga kursimet e tyre, por kjo nuk është ndihmë shtetit, këto janë paratë të qytetarëve, dhe në këtë drejtim besoj është një mashtrim ose një trik politik, por sidoqoftë varfëria ka bërë veten dhe qytetarët e mirëpresin edhe kët akt do thotë qeveritar që që mundësot që përmes do thotë kësaj paku e ti kënë 10% në dispozicion dhe deri diku të rritet konsumi ose kërkesa agregate, por edhe të sanohet kriza social që ka kaplu Kosovën dhe po e kaplon çdo ditë më tepër. Por këtë nuk e vrejnë politikëbërësit në Kosovë, sepse ata i kanë pagat e garantuara. Këtë e njën qytetari, këtë e shion biznesi dhe humbet shpresa për një Kosovë siç e kanë dëshiruar. Zoti Hodi ka thënë se gjatë këtij muaji do të diskutohet, miratohet edhe paketa fiskale për vitin e ardhshëm, për buxheti. Çfarë mendoni se janë nismat që duhen ndërmarrë, të cilat mund të vinë në ndihmë biznesit? Keni ju disa propozime që ja keni bërë të ditura qeverisë?
Në rënd parë falemnderit për këtë pyetje. Duke ardhur në studio e lexova parashikimet buxhetore të Izraelit për vitin 2021 dhe para mendoni e kanë një kërkesë për 28 miliard eurosh që dëshirojnë vitin 2021 të miratojnë parlamentin e tyre dhe mos harroni, do të thotë një Izrael është sa Kosova dhe Shqipëria, pothuajse me 7 milion banor. Prandaj në Kosovë kërkesa është për 2 miliardë 400 milion euro një buxhet, në Shqipëri për 3 miliard euro dhe para mendoni sa larg dhe sa afër jemi me botën si botë shqiptare e dy shteteve të një popull të ndarë. Dhe në këtë drejtim ligji për vitin 2021 i parapar në Kosovë është më tepër një ligj social, është më tepër një ligj i cili nuk garanton zhvillim ekonomik dhe qëndrueshmëri ekonomike, por si do të qoftë kurjet që kanë ndodhur gjatë kësaj pandemie, qoftë në doganat e Kosovës, qoftë në administratën tatimore të Kosovës, nuk lajnë hapësirë që të ketë projekte kapitale që do të gjenerojnë efekte tjera më të mëdha edhe ekonomike, edhe sociale, edhe do të integruese. Por ky është realiteti i krijuar dhe derisa Kosova nuk do të shlirohet nga agjenda politike, do të ketë shumë pak hapësirë për vizion ekonomik, do të ketë shumë pak hapësirë për një debat konstruktiv publiko-privat. Ju mund të rekomandoni, por të gjitha këto rekomandime edhe qytetarëve dhe edhe biznesit hasin në vesh të shurt, sepse lufta për pushtet dhe për pozicion është më e madhe sa për shtet dhe për qytetar. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Ditë të mbar. Faleminderit për juve. Ditë të mbar.